brother vip Albania e ndjer babain Keisit, por i fut ishte dashurin. Brëmin e djeshme ka qen Sabiani I eliminuar I radhës duke braktisur për herë të dytë shtëpin. Ai u fut për të bien Keisit pasi kishte merak prindëror rreth marrëdhënies së saj me Kristin. I lumtur për eksperiencën ai hoqi disa gur nga xhepa dhe sigurisht doli më I çliruar. Por e papritura ndodhi sërish. Produksioni I fut dy banor të rinj, ku njëri nga këta është dhe Lorenz Hasrama, që duket se është ishi I Keisit. Deri më tani asgjë nuk është pranuar nga dyshja, por ky rrugëtim I Keisit duket se do të jetë gjithçka përveç se individual.